Partia Demokratike ka denoncuar ato që e konsideron lidhje të qeverisë me krimin. Fillimisht ishte kreu i Departamentit të Sigurisë në Partinë Demokratike, Bashkim Shehu, që akuzohet se Fatjon Skënderaj, i cilësuar si ndërmjetësi që kërkoi vrasjen e deputetëve Doshi e Fufi, është klienti i dyshes Meta Rama. Akuzën Partia Demokratike e ngriti mbi këtë argument. Policia vetë ka konfirmuar me anë të këtij dokumenti që Toni Kombinatit është përfshirë në këtë skenar të eliminimit të dy deputetëve, pasi e ka shpallur në kërkim me datën 8 shtator të vitit 2014 për akuzën e vrasjes me paramendim të kryer në bashkëpunim e mbetur në tentativë. Që Toni Kombinatit është mik dhe klient i dyshes Rama Meta, e tregon fakti se pikërisht ditën që është nxjerr për të urdhri kërkimit, ai ka kaluar lehtësisht përmes Rinasit dhe është zhdukur drejt Gjermanisë. Një lëvizje e qartë për pengim të hetimit dhe fshehje të krimit. Ndërkohë deputeti Alban Zeneli u rikthye zbulimit të laboratorit të drogës në Xhibrak. Ai tha se shefi kolombian i drogës, Gilberto Sanabria Hernandez, u ndalua në kapshtisë ditën e aksionit, por u la i lirë me urdhër nga lart. Kolombiani i njohur si një nga shefat e biznesit kriminal është ndaluar në pikën e kalimit kufitar të kapshticës me datën 15 janar të këtij viti, pasi qeni antidrog ka konstatuar lëndën e dyshim në rrobat dhe në çantën e tij. Por shumë shpejt ka mbërritur urdhrin nga lart dhe ai është lënë i lirë. Është lënë i lirë pikërisht ditën e aksionit në Xhibrak, pra me 15 janar, ku ndaluan një pjesë e trafikantëve dhe kolumbiani po arratisej ndërkohë.